Prej vitesh mungesa e kapakëve të pusetave në disa prej akseve të qytetit është kthyer në një shqetësim serioz për qytetarët. Problematika e ngritur dhe nga vetë qytetarët të Vlorës, për të cilët nuk ka ende asnjë zgjidhje rreth situatës. Pusetat e hapura janë në shumë raste burim rreziku për vetë qytetarët, të cilët pranojnë se ka patur dhe raste kur janë dëmtuar. Më shqetësuese situata mbetet në trotuarin pranë aksit në hyrje të qytetit, pikërisht pranë institucionit të ekzekutimit të veprave penale. Në një vëzhgim të kryer, vëren me 10 puseta të cilat nuk janë të mbyllura, duke qenë ato gjithmonë dhe një rrezik për qytetarët. Puceta këtu janë pak a pak. Sa të rrezikshme? Aty poshtë problemi më që marr ka shesë bej. Edhe problem. Janë të rrezikshme për ju të mund të Shumë të rrezikshme. Na një s'ka mbënë bypë dhe të vej spital pas aty është. Sa kohë kanë këtu gjatë pak a pak? Një vit. Shkova atje si vakëna. Ato janë të hapura, kanë prej shumë kohësh me sa dim, apo jo? Unë që kam me qera këtu, po ka shumë keqja manë e mileti tërësësh, e mileti e që do. Ata i qonë ka. Sa të rrezikshme janë pusetat pak a pak? Qa të rrezikshme, kalojnë nata, lejtë ka drita. Qokë, se di ola ka më moshatarja e fiba këmë. Sa ko kanë këto në pa? Shumë kanë, janë një vit e gjysmë 2, po vend. Ne këtu kalojmë, se këtu e kemi shpit në burgu. Sa të rrezikshme janë? Po të rrezikshme janë, se vjetë kjati këputet të mes. Po natën. Po natën, hajde ditën ka sytë, po natën. Me makina, me gjë, me bicikleta. To është halima thot ke, nuk bëhemi neve njërës. Ne i vjedhim. I shesim për bukë se s'ka bukë, ore. Nuk ka bukë e mena, i pire qave, sot a i ma 2 ditë bukë. Mungesa e kapakëve të pusetave ndeshet dhe në zonat të tjera të qytetit. Problematika pranohet dhe ngrihet si shqetësim dhe nga qytetarët, të cilët kërkojnë zgjidhje, pasi sipas tyre asgjë nuk ka ndryshuar.